Presidenti Ilir Meta duket se do të shkaktoj një tjetër tërmet në politikën shqiptare, ashtu si që ka ndryshuar rjedhën e saj në jo pak raste. Burime jo zyrtare për Pamfleti. Bëjnë të ditur se Meta do të lërë postin e presidentit të Republikës në muajin prill. Bëjt e ditur se krijuesi i lëvizjes socialiste për integrim do të lërë presidencën më 26 prill dhe do të marë postin e kryeministrit, ministrit të brendshëm ose të zëvendës kryeministrit dhe ministrit të brendshëm një herazi. Gjithmonë kjo në varësi të rezultatit të zgjedhjeve që janë dekretuar të mbahen më 25 prill 2021. Ndërkohë, postin e presidentit flitet që mund ta marrë Xhep Mejdani ose Sali Berisha, të dy persona që më parë kanë mbajtur këtë post. Edhe pse dihet pozicionimi i tij politik në spektrin e partive në vend, ai nuk do të jetë pjesë asnjë partie, por një figurë e pavarur. Ndërkohë, Pamfleti ka zbardhur edhe një SMS që ka qarkulluar mes rrethit të ngushtë të Metës, ku është ai vetë që konfirmon lajmin. Në 26 prill un kam vendosur t'i alo presidentin profesor Mejdanit ose Berishës dhe do kërkoj vetëm ministrinë e brendshme dhe kryeministrin ose zëvendës kryeministrin, në varësi me rezultatin e zgjedhjeve, por s'do marr tesër partie, shkruhet në mesazh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.